Mirëmëngjes, edhe një herë. Mirëseerdhe edhe një herë në program. Ne kemi filluar punën në fakt për të realizuar një mus shumë të mirë. Ja jam duke rrahur panën, ndërkohë për përfituar nga koha sigurisht, dhe me Florencën do bëjmë një ëmbëlsirë e cila do ngelet gjatë në vëmendjen tuaj. Po, patjetër është një mus me çokoladë që nuk besoj se i thotë jo njeriu kësaj ëmbëlsire. Shumë e drejtë, nuk besoj realisht. Ai që i thotë jo kësaj ëmbëlsire nuk është njeriu njëherë. Kjo është e pa. Pastaj të tjerat. Do doja shpejt e shpejt se e kam hallin e kohës, do më jepni grafikën, ju them përbërësit e pastaj direkt vijojmë me realizimin e kësaj recete. Më jepni pa grafikën e recetës, ju lutem. Mos e thoni që nuk është më, se nuk e ha më, okay. Mus ose mus shkruhet, po e kam shkruar me dashje mus, nga mbi emri Musa. Me çokoladë për çaka. Me çokoladë, dy vezë, 200 ml qumësht, 400 gram çokoladë fondente. Ju duhet 400 ml pana ëmbëlsirash dhe 200 gram arra. Përbërësit pra janë to që sa po patë. Florenca, tani unë do bëj pak zhurmë. Po, të bësh zhurmë ti, unë ndërkohë do t'i them anvisave që muset me çokoladë janë nga më të ndryshme. Mund t'i hedhin brenda dhe aroma të ndryshme, vanilje, ginger, çfarë arome ju dhe ju pëlqen mund t'a shtoni në mus, sepse këto lloje ëmbëlsirash e pranojnë. Mund të shtoni dhe edhe limon, në qofë se duan. A mos na u bë kjo shive njërë? Dale po u bë, ajo u bë. Atëhere, për të bërë këtë recet, e cila pa tjetër do shpjeguar me fjalë, sepse ndër veprimet ju e patë, një veprimi thjesht, rifet pana, bëhet në masën e ngjeshur, në atë të lidhje së saj. Pastaj kemi çokoladën, të cilën e shkri me banjomari. Mund të shkrini dhe në temperaturë të ullët, duke i hedhur pak nga pana, e parahur ose pak qumësh. Unë kam zgjedhur qumshin dhe me qënë se çokolata më shkrir, unë do t'i hedhë edhe qumshin, të cilin e ngroha dhe nuk do t'ja hidhni të ftohtë kur çokolata ose mund t'a hidhni në kohën kur shkrini çokolatën, e hidhni dhe qumshin në të njëjtën kohë dhe të bëhet përzierja dhe shkrirja e çokolatës në një kohë. Atëre, e përzi çokolatën e shkrir me qumshin dhe të përfitojmë atë masën e çokoladës. Ata rrahë të barat e vezës? Rrihi. Dhe Albani ndërko do të rrahi edhe vezët të bardhat, sepse unë i kam darë të bardhat me të verdhat. Dhe do të shikoni ju se si do të bëj bashkimin e kësaj ëmbëlsire. Ndërko që Albani rre vezët, unë po bëj përzierja në qumshit me çokoladën, që të bëhet një masë e një trajtshme, dhe pastaj të bëjmë bashkimin e të gjithë përbërësve dhe të përfitojmë këtë mus aq të shishëm që ne do të aprovojmë dhe ju do të aprovoni kur të bëni në shpi. Tani ju kërkojmë djesë për zhurma. Kjo është një kuzhinë ku gatuhen në ëmbëlsira në këtë moment, të kuptoni. Dhe është mëse normale që të ketë zhurma. Për një të shofë pak, se kemi dhe recetën e parë. Të cila po piqet të shmirë. Ja, do të anëzirim sa të përfundojmë këtë ëmbëlsire në Alban. Po, jo vetëm të që ati hedhja një sy. Po, po, si gjithmonë që i e shumë i kujdeshë. Se mona digjet dhe isha që e mirë. Po, po. Atere, kam përfituar çokolatën, e cila do të bëj lidhjen përfundimtare të musit. Ja, shikojni? No, shumë e mirë. Është shumë e mirë. Jo, po me lukë nuk hajtë Alban se për cëllorësh. Kjo u bë, dhe këtu, është okej? Po, edhe ajo është okej. Atëhere, do të bashkosh me atë duke e rraur, ma jep mua këtë veglën e vogët? Këto, këto veglën apo këtë? Bashkoj me atë, ma hiq nga priza Alban të lutem. Po, përpira, okej. Tani, bashkoj të bardhën e vezës me panën. Më duhet spatu? Të jap unë, por duke i rraur me rafse. Me rafse, okej. Nuk bje. Ja ta marrë spatu në në sekundë. Ja, se di unë kush, urdra. Dajë të gjithë të gjithani? Po, idhja. Idhja edhe rije me rafse. Po, mos të apërzi një me spatu pas të me rafse, si thua? Po, jo, jo. Direkt idhe. Idhe direkt. Do me thënë, bashkojmë të panën me të bardhat e vezve. Po. Albani do t'i rajtë, tani, ma e për mua. Atë mos e largosa, ajo do na duhet. Spatulën? E, për të përzirë të gjithë masën. Okej. E përzirë va kështu unë njëherë. Po, të t'japu një... Këshu që ta vendosësh? Ja, kam një tasku. Jo, jo, ja, vendosë këtu.
se ka bërë kaur i vegël. Ta përzije tani, ha? Përzije, po. Unë po e mbyll vatrën. Po e verdha, ku hyn tani? Ja, do ta tregoj unë tani. E verdha vezve, duha. E verdha vezve, po. Sa të mbarosh ti atë Alban, që të vish këtu apër, po. Ta tregojmë. Kjo u bashkua. Po, në regull, mund të alergosh edhe atë tani, s'do na duhet më. Do na duhet vetëm spatula për ta përzirë. Në regull. Ta heqë edhe. Atere, kemi bashkuar panën me të bardhat e vezës të cilat i rahan veç e veç. Këtu kam qumshin me çokoladën të cilat i shkriva në banjo mari. Duhet keni parasysh që në banjo mari, tenxhereja do të mbushet me ujë aq sa të cikë fundi i enës së dytë. Jo që të fundoset ena brënda në ujë. Tani, këtu do të hedha vashavash dhe kjo bën rolin, me qënëse është në temperatur, bën rolin e gatimit dhe të verdhës vezve. Që kur ta konsumojnë, mos t'i keni të verdhat e vezve të gjalla. Do t'a përzi shpejt e shpejt. Ja se mbaj unë Alban në largohat të tasin. Ja u lidhën. Veza në kupre. Ja, po ta shikojmë? Po, shumë mirë po. Atëherë, sepse veza, duke u hedhur këtu, kur të bëjmë të gjithë bashkimin, do bëj atë piksjen e këtij musi. Dhe pasi të kemi ftohur në mënyrë natyrale, do të afusim në frigorifer dhe aty mund të alini një orë, dy orë dhe tre orë të alini që ta konsumoni sa më të mirë. Sepse i ngrohtë nuk konsumohet. Ja, po sigurisht. Jo se të ndodhë në një gjë, Alban, por thjesht... Ligjesh. Bë, jo, edhe kur të ftohet në mënyrë natyrale, pa frigorifer, por ka një shije tjetër. Ka Ashtu, një shije tjetër kur e konsumon nga frigoriferi. Okay. Po, atëhere, me kujdes, do të alargojmë këtë dhe do të bëjmë bashkimin aty në... Në enë, në regu? Të ndimojnë do një gjë? Po, jo, po se duhet përzira, jo, Alban. Po, pritani, të përzirë unë. Përzjeti, po. Mos u afro shumë këtej se po të djegë, Alban. U, me vërtet, ja ka arrua farë unë të. Po, pra. O, sa e mirë, o, sa e mirë. Në ke parasysh sa shtrenjt është një musë me çokoladë në restorant, në pasticeri. Mund të aponi me kulaj. Po, jo, kujti ka shku mëndja? Në bërën qik pison aty. Nuk ka gjë. Të marrë këtë se kjo fshinë më mirë. Kemi thënë. Ba, guzhin, gjithmonë në guzhin reciklohen gjërat. Prej tani, unë vazhdoj të përzijej. Po. Ndërkohë dhe si që qikoni, gjithë pana bashkë me... Merë këtë Alban më mirë. Me këtë, se përzijej. Po, ma jep mua lugë. Okej. Pra, si që qikoni, po thoja, qokolata, e cila është hedhur, qokolata fondente, i ka dhënë një ngjyrë komplet tjetër tashmë të gjithë kremit që kemi përgatitur me të bardhën e vezës dhe me panën e rrahur dhe shikojni, pra është lidhur në mënyrë homogjene, është shumë e mirë. Po. Rife, mos e ashtu. Ashtu, ha? Po. Ashtu. Ta pastroj pak tavolina, nu? Ja. Sot kemi qënë bashkëpunues, si kemi bërë të dy recetat. A, të sa më përqenë kështu? Po. Se edhe mësoj. Po. Më përqenë shumë, kjo dhe formë. Ha, ta përzije prapë. Po, përzije. Po, se u lidhë. Po, me e për mua, se ti anët nuk i mbledhë. E, po, tani. Unë i mbledhë anët. E, dhe ka që dhe jam shumë mirë. Ja, po, ta shikoj kamera, kjo është musë me qokoladë, që është special. Në me thënë, nëse ju shkonë mëndje? Bojeni se, si që patë? Këtu në fakt janë shumë gota, por ne do të mbushim vetëm dy. Dy përshikuesit, tjerat për ne. Po. Tani, për të ftohur, e lëm pasi të kemi vendosur në gota? Po, pasi. Pa le të mbushet me të nxehtë? Po, do mbushet me të nxehtë edhe do vendoset në frigorifer. Ta lën pak të ftofet, sepse i bën dëm frigoriferit, të futet gota me musë të ngrohtë. E themi dhe këtë. Po, kështu që e lëm pak në ambient. Shiko, do kush mund të konsumoj dhe me temperaturë ambienti, nuk është në një gjëse si akullore, është kjo Alban? Një loj akullore. Po, po thuaj se. Po.
Por kur del nga frigoriferi, krijon atë piksjen e plot. Dhe muset me çokolad, gotat mbushen plot, sa për djeni. Sigurisht, sa më shumë të ketë po, më mirë. Jo për atë, po këshu është. Sa më shumë të ketë, aq më mirë është. Qof se ka nevoj për të pastruar, shikojen, qof se ka. Prit. Tani, mbaroj operacionin mbushja, fillon operacioni pastrimi. Pastrimit dhe pastaj bëhet pak dekor. Dekor ju thash do të bëni si pas shijes dhe gustos tuaj. Mund t'i vendosni lule shtrydhe, mund t'i vendosni një fet limon, mund t'i vendosni disa pjesë të gingeri të ngrir. Pse shkon edhe gingeri, ja? Po, çfarë të doni ju vetë mund t'i vendosni. Unë kam zgjedhur arra edhe një dy karamele zbukuruese. Shumë mirë. Po. Ndërkohë, do të nxjerrim dhe tavën. Po. Vendos atë. Po, atë gjën. O, është e 59, po, ok. Ja, edhe 3-4 minuta do i marë, më falni. E zura. Pa tjetër, se ja. Bëm gjithë këtë mundim. E, pra. Sot recetat i bëm... Në rabret ku sot? Po, jo se në rabret ku, po i bëm, do me thënë, të gjithë procesin, e bëm që shikuesi ta shikojnë që nga fillimi deri në fund. Pse thonë në rabret ku? Kush bret? Dhe me thonë Messi, Messi të këfut, po ashtu, kam betur, nuk e di si. Pastroj edhe i qik? Pastroj Albanatë. Atëherë, këtë të largoj unë, se mbaruan pun, të bëj një dy zbukurime këtu, një arë për i vendos një kështu. Në një arë, jo, është një arë ajo. Si te? Po shaka. Jo, është një këngë në një arë, po e thash në një arë. Një raub. Kemi shumë arra aty, por... Ska që. Këtu për shumë mund ta bënim komplet me arra. Po pse? Jo, po jo, mirë, dakord. Që ke bërë të tjetër, shumë mirë është. Dakord. Në ngjyra ka kolorit për shumë. Okej. Ja dhe këtë tjetërën. Po. Largojën, dhe. Ja ku janë, dy gota me musë çokolate, e cila do të futet në frigorifer, mund t'i lini një orë, dy orë, tre orë, në fakt është shumë e mirë. Ta bëni në darke, është akoma më mirë, dhe në mëngjes ta konsumoni. O, që farë arome, kur do hapni furën për të nxjerrë këtë tavën, aroma që do dalë nga fura, do jetë me zdhe. Ullinjë. Erzat të cilat janë rigoni për ziloku që janë të mesdhejot, domatet, peshku, vaj, gjithë përbërësit realisht do japin mundësin që ta shioni mesdhejon ashtu si që duhet në përmjet kësaj tave. Shumë e mirë është këtë tava. Po, speciale. Ta lëm të pushoj që ajo të lëshohet, pastaj do të servirim në pjatë dhe mund të shikoni në rjetet tona sociale. Po, pa tjetër. Ndërko, më jepni dhe njerë grafikën të recetës e parë. Florenca, shpejt ju shpjegon qëfar kemi bërë. Kjo bëhet gjithmonë një edini shumë mirë për që është tjeri kujtese, se ne duham të kujdesemi që ju të realizoni me se zbën këtë recetë. Po. Merluc me salcë domate. Do të realizojmë të recetë duke përdorur 500 gram fileto merluci, 300 gram domate të konservuara, 2 domate të tjera pra, të cilat i grini, 1 qep, 2 thelpin hudhër, 100 gram ullin të zinj, pa përtham, 1 lukë majdanoz i grirë, 1 gotë verë e bardhë, piperi kuq i bluar, 60 ml vaj vegetal, 200 gram mjell, 1 limon, borë zilok, piperi zi dhe mix erëzash. Për të bërë këtë recetë, si që patë, unë nuk zgjodha të marë fileton e merlucit e cila ekziston e gatshme në për markete, zgjodha të marë një fileton merluci të freskët, sigurisht duhet një merluci madhë. Pambarësi se unë kisha një të madhë dhe një të vogët, por ju e patë, sepse e pastrova unë kurizin, është shumë e kolajtë, sepse merluci ka një kuriz vetëm dhe hala në ansore nuk ka të cilat janë të mundimshme për t'i pastruar. Kontrolojeni mirë që mos mbetet as edhe një gjë në peshk, sepse nuk është e këndshme dhe estetike në konsumimin e peshkut. Pasi e hapa fileton, e lyejta me erzat të cilat i kishim në recetë, me kripën
që e kisha përzier me erzat, me specin e kuq, me borzilokun, me majdanozin e that, dhe me të gjithë përbërësit e tjerë. Pasi e lujta mirë e mirë, e spërkata me limon, dhe në këtë gjëndje e kalova në miell, dhe pasaj e skuqëm në një temperaturë të lartë, në tigan, dhe pastaj e vendosa në tavë. Dhe në një tigan tjetër përgatita salcën, ku kisha qepën, hudrat, sigurisht një thelbi hudër, dhe salcën e domateve ose domatet e konservuara. Pasi përgatitëm këtë, hodha verën e bardhë, i hodhi Albani në fakt, nuk i hodha unë. Po që zika kjo, i hodhe verën e bardhë dhe kaq. Hodhëm verën e bardhë dhe përzijem edhe lëngun e limonit dhe realizuam salcën që dëshironim. Ja hedhim peshkut që e kavardisëm sipër dhe në salcë hodhëm dhe ullin. Sigurisht që i përzijem gjitha bashkë, ja hedhim peshkut sipër dhe fusim në furr në një temperaturë prej 200 gradësh. Dhe bëhet kaq e mirë. Dhe bëhet kaq e mirë dhe kjo sa më shumë të pushoj, aq më e mirë dhe më e shishme bëhet. Domethënë qëndrimi mbas gatimit gjithmonë është shumë i rëndësishëm. Musi pastaj ju u shpjeguam, musi nuk do ta përsërisim sepse ishte më afër. Jo, nuk do ta përsërisim, vetëm se dua t'i them anvisave, në recetë janë 200 gramara, jo më kot, se pavarësisht sa unë përdora shumë pak, juve mund t'i bluani dhe mund t'i vini një shtres të fundit. Mund t'a vini në shtres të mesit, ose mund t'i vini të pacoptuara në fund të gotës, dhe në momentin që konsumoni me lugë musin, mund të merrni dhe nga një copë arë. Të lumshin duart. Faleminderit, ju bëft mirë dhe ju në qofë se i bëni dhe duhet i bëni. Sa tjetë, pëse mështë të bëni? Dhe na bëftshin mirë dhe ne. Ne do na bëni që të shkeme të, ne do na bëni që të shkeme të, sigurisht. Dhe një muaj të mbarë prapë. Pa tjetër, dhe sigurisht që me Florencën të shihemi sërish javën e ardhshme me recetat të tjera, ndërkohë gjithçka që fa ndodhë program përfshirë këtu dhe recetat tona keni mundësi t'i ndiqni në abcnews.al dhe në web faqen tonë pra abcnews.al, por edhe në por si quhet more kanali zyrtar, se kshu është kur ta mbyllësh shpejt e shpejt. Kanali zyrtar në YouTube ABC News Albania. Aty i keni të gjitha. Publicitet, rikthehemi pas pak. Fundjavë të mbar. Faleminderit edhe ju.